Një mërgimtar s'un qet sa une. Deri në fund vitit unë 10.000 euro. Paqa 10.000 euro mjesit. 10 viqa tash ka 1.000 euro me shit 10.000 euro. Lopa, shtu ku kjo për shembull, deri në 3.000 euro. Po, se kjo qet 10-15 litra tamën. Që ajo është viqi i qësajna. Ajo afër 2.000 euro bon që tash. Sa muj është ai? Është 5 muj. 5 muj, a? 5 Do muj. me thonë, kush thot që s'ka pare në Kosovë, viqi 5 muj i bën deri në 2000 euro, Deri kështu në që... Sa vjet i ki? Një 73. Që tu si lëshoj, i kom 12 copa, edhe 7 i kom, 7 viqa i kom në shpi. Në fshat për pa lop nuk ka jetë. Fshati ma në qytetin. Një 13 vjetë ku punu në Krale, në Serbi, një 8 vjetë në Zvicër, lufta në alin në shpi dhe Edhe do me Jo, thonë, mora. prej mas luftës ju ke Prej mas. shkëput hiq. Ja. Përshëndetje miqtë e mi dashur, unë sot kom marrë në fshatin Sfër të komunës së Klinës, edhe ato rastisht jam të e po një bac, i cili qenë ka bari edhe i pas ka do lop, të shohim a ka me na fol. Hajde ne të shkojmë ta takojmë. Qa i ki punë, ta i mirë? A jeni mirë ju? Si je i nderum? Mirë. Qysh po kalon? E pashtymë qëtu. Sa vjet i ki? Mirë. 73. 73, ja. S'po dukesh për 73, na Qa me shta bo? katuni e. Jo, po, qëtu. Qysh po të shkën, të po shoh që i pas ke do lop, sa lop, sa kre lop i ki? Po, qëtu si lëshoj, i kom 12 copa. 12 copa lop. Po, edhe 7 i kom, 7 viqa i kom në shpi. Mashallah. Edhe 2 kanë me pjell, kështu, Do të 20, thoj, pas, 22 e 3 bon dhe një. pas ke këgja. Vetë Mirë. kujdes është për to. Vetë kujdes, në. Që sa ku merresh me këtë punë aq? Po, Qysh e ke emrin fal? Mursel Gashi. Mursel. Që sa ku agja Mursel merresh me këtë punë? Po, mas luftës për njerë. Se për para kom punu, një 13 vjetë kom punu në Krale, në Serbi, një 8 vjetë në Zvicër, kështu si lufta në alin në shpi dhe Edhe do me Jo, thonë, prej mora. mas luftës ju ke Prej mas. shkëput hiq. Ja. Hiq jo. Apo është e vështirë për ty mu kujdes, besoj të një Po. më ai kush në është, Po, sigurisht, veç vetëm s'kisha mujt me dalë, po, një mujt. Një mujn, po a është zër për një 73 vjeçar, a nuk nlodhesh ndoshta prej ty? Nuk ka zër, nuk ka zër. Ma mirë si me nejnë në shpi. Tone nuk Qa kështë, po. A gja Keni. Mursel, na krejti na dëshmitor se qysh rinia nuk pi don më lop. Nuk pi do, As nuk qashtu. po don me u merr. Qa menon ti për këtë pjesë? Kush është fajtori sipas teje? Po, fajtor, nështë është pak edhe shteti, i ka, janë do subvencione, po janë pak, shumë pak. Nëse muj me ditë, Keni. sa është për kryet lopës subvencioni? Dhe që tash ka 90 euro ka, 90 euro. 90 okej. euro. Po, kështu, unë për 10 sopa i kam se nuk më shumë shtore, po si vjet hale nuk ka, Halo, si keni marrë? ja, as se kemi marrë, as se kemi lajmëru. Tek e Si kemi fundit qenë? hel lëvizim, pak tek e fundit qa me bo me 90 euro se këto dojnë shpenzime, krejt. Sigurisht, Po, duhen valla, A duhen. keni marrë ma herët a veç me këtë qeverinë e tashme? Ja, kemi marrë gjithë, Gjithë keni marrë gjithë kemi marrë. subvencione, Po. okej. Kemi marrë subvencione, kemi marrë me rregull, vetëm si vjet ka pengesa. E qa po menon ti për këtë pjesën që rinia, që e thash edhe më herët, nuk pi dojnë fort lokte, s'pe dojnë shumë blektorin. Pse po menon që ka ardhë këtë ditë? Po, Se më Është. herët krejt kina pos lope, jena Qashtu, merre, në qashtu. fshati e këtu. Po sot ka ndryshu kur. Sa i përket fshatit, në fshat për palop nuk ka jetë, nuk ka jetë. Po, nashta fakti që po dojna për qytete, po dojna nashta me dal pak edhe Fshati ma në qytetin. Fiks. Blektoria, bujqësia janë bozat Në më të mëdha për një Qashtu. shtet edhe për një Po vend. prane. Po te na nuk përkrohet sa duhet, nashta edhe për çata. Po qysh e thash edhe më herët, apo na fol pak edhe për sfërkën. Çfarë katuni është? A është hiç katun i madh sfërk? Katun i madh është. Afro sa shtëpia nashta janë? Janë për 1300 shtëpi. Jo, na. Ma shumë, A kanë ma shu shumë. vendin a Mursel? E kanë shurin një valla gati shumë. Nuk ka shtëpi si se ka një mërgimtar dy, dy e tre, E kanë shu mërgata e man këtuën, sa kjo është vend malor. Po, vend pak më Po, larg qytetit e. Sa larg E. është prej Klinës për afër sa kilometra i ka? Një 78 kilometra. E, Po, a, okej. e, Pas ke luftë. jo, dhe nuk janë sina, nuk vrajnë, Jo, ti po, pas ke të shtira, fort. Po de. Tash edhe vera, edhe ndoshta ko njeri del pak ma shpesh me to e. Axha Mursel ti the që se ko, s'ko shpi që s'e kanë një mërgimtar. Ti vetë, a e ki dikën mërgim? Po, po. Kënë e ki mërgim? Djalin. Një djalë e ki mërgim. Djalin edhe ka fakultetin kry me kimi biologji. Edhe ka shku në mërgim. Ka shku për shkak një jetë ma të mirë, a? Jo, jetë ma të mirë, po këtu s'e ka gjetë vehten edhe s'ka pas. Perspektivë, s'ka jo. pas të ardhme. A, kur vendosi me shku djali, a, a u lëndove heq për shkak se Sigurisht, unë, unë e kom pravu gurbetin, gurbeti është shumë i rana, shumë i rana. Po, shkoj, s'un e nala. S'un e nala. Jo. E kur të tha po du me shku, qa i the ti? Po i thash, shumë zor është atje edhe nuk e di as gjuhën, as gjuhën, as veni huj. Larg shpis, larg familjes. Krejt larg. A t'ju nimon hiq? Po, që shumë. Se tashti sa do mërgimi është po. e ka atë dhimbje, normal, po, është po. larg e krejt. Prap ndoshta për jetë ma të mirë që thash edhe ma herë pa Mërgimtarët janë infuzion për neve. Qashtu, qashtu. Po besoj edhe ju ja keni pa pak hajrin atje, ju nimon. Qysh jo, më, qysh ja kemi pa hajrin shumë, po, shumë bine. Ti the që vetë je konë, do me thonë mërgim, ku ke qenë ti? Në Zvicër. Zvicër je konë, a? Kanton Vaud. E, Lozanës. Pse u ktheve? U ktheva, veç për shkak i luftës jam kthy. Mm. Luftës është. U do dikush me nejtë. Me nejtë, do me ardhë. A i ke ra pishman që je kthy, a? Jo, nuk e kom ra. Apet e kom gjetë veten në... Mm, te blegtoria. Një mërgimtar s'un qet sa une. Deri në fund vitit unë 10.000 euro. Veç ma shumë. Të mesit, paqa 10.000 euro. Paqa 10.000 euro mesit. Kështu që e vërtet vallai tash me punu në mërgim në Se 10 viça tash ka 1.000 euro me shit, 10.000 euro. E jo, sa i ki ma shumë qumështor, a i mon për majmëri, axhë? I lopët i kom, veç me, me, me rrit vjetat. Ha, do me thonë veç me rrit Qumështin nuk e dërzoj kërkon, po, veç çka m'duhet për veti, po. Tash ti, një lopë sa po kushton, unë po, po di që çmimet... Varet për shembull lopa, që kjo për shembull, deri në 3.000 euro. Shkojnë deri në 3.000 euro. Me gjithë veç po. Mhm. Po, se kjo që 10-15 litra tamën. Që, që ajo është viçi i qësajna. Që... A, ajo atje, okej. Ajo afër 2.000 euro bon që tash. Sa muj është ai? Po, 5 muj. 5 muj, a. 5 muj. Do me thonë, kush thot që s'ka pare në Kosovë, viçi 5 muj i bën deri në 2.000 euro, kështu që... Do me thonë, po tash ti, ti s'ja paske nevojën fort edhe djallit atje në mërgim, se ti qato jo. pare i bën bile mos ma shumë me to. Qashtu, qashtu. Nuk e bën mirë kështu. E, o, a, a menon që nashta ka me u bo mirë në Kosovë najherë? Valla, simas gjasës, po më duket jo. Ja. A i knaqun për shembull me qeverinë aktuale me... Jo. Jo. S'o ka ecë kurgjo përpara hiç. Dy, tre herë mrena vitit zgjedhje edhe... Po që ta. Edhe kurgjo se. Apet po flitet që kanë me u bo, a ki me dalë me votu prapa jo? Dhe që tash shumë dalë, nëse bëhen edhe njëherë nuk dalë. Ja. Je lodhë, dhe s'keni, s'keni faj pa diskutim, se kogja e lodhshme dhe bezdisshme kështu. I nderum, për ata që thujnë 3.000 euro një lopë, është shtrejt. Nuk është, nuk, nuk është shtrejt. Nuk është shtrejt se ka, ka pak muni. Mm. Edhe është e vlefshme. Mm. Po për ata që s'po dojnë me majtë lopë, nashta që thamë edhe ma herët jenë katun edhe s'po majnë lopë. Po majnë, në katun majnë, për pa pas një lopë nuk. Po thua, vaj pak. Po unë s'di qysh ja del, për shembull, qysh mund me bo një pite në një diçka për. Me sa me shku në market. Me krejt, me sa marketi ku me ditë kur ardhë tam ljati. E qaj adet marketit edhe tani jo, po s'mund, jo kështu, oh. mi postua të ki bio, po ti qumështin axha e shet? Nuk e shet qumështin, jo, gjitha vja vlan, shkam vynë për veti. Axha, kështu me lyp në kush po. A mundet me bo njeri një jetë mirë prej lopëve edhe prej blegtorisë? Shumë të mirë. Shumë, shumë. Shumë të mirë. Mhm. Do me thonë, a, a, a të merr shumë kohë, se për shembull shumica thuj, ton kohën du të mu marrë me tu, s'ki kur as mos u mba një pushim, një diçka, është e vërtet kjo? Jo, jo, jo. Në mëngjes, herët, për shembull çohesh, po. I mjel lopt, ja lëshon vjetra, ja qel derën, i lëshon, e kush s'i lëshon ai, është pak ma shumë, a din, ham janë harxhimet ma të mëdha, a unë si i lëshoj, nuk kam harxhime qaq tepër. I nderum. Jap shumë të mira janë. A, a ka naj sfidë që ndoshta përballen fermerët po menej në këtë punë? E, tash ti kom dëgju që edhe çmimi i qumshtit është ulë, nuk e di a keni. Po. A, a ki ti naj sfidë personalisht që ndoshta përballesh? Jo, jo, unë, unë jo, vjeta. Për ja, jo, përveç ja. subvencionet që ish dosht me kon pak ma të mdhaja, ndoshta pak ma të mira, për ndryshe, për ndryshe nuk ka naj. Qashtu. I nderum ke shumë nderë dhe kënaqësi me diskutu me ty, edhe faleminderit shumë për krejt këto që i ndove me neve. Po, e, deshta edhe një mesazh prej teje, ti je gjeneratë edhe që e ke e përjetu luftën e krejt këto, a po të dhem zemra kur po e sheh katunin pa rini? Qashtu, po, valla, shumë. Shumë. A i bjen ma mirë? Jo, kum përjetu, po në luftë, kum, jam kon krejt kohën. Po, edhe nuk e gëzoj veteranin. A, do me thonë, edhe ki kontribu në luftë? Po. Edhe nuk e gëzon statusin e veteranit. Veteranit. I vetmi pi shtabit Sferkës, s'i kom marrë pjesë nëpër shtaba tjerë. Mhm. E a ke apliku, a diçka... Kom apliku dy herë, kurgjë s'mu ka kthy. Do me thonë, këto i kemë edhe, ti qa ke bo gjatë luftës, saksisht ke kontribu, do me thonë... Që s'kom kontribu. E kom kry nëpër ndez minave. Bilum në Gllarevë, një vend që quhet Kastrat, mm ja kom ndërprej luftë, aty rrugën. Kom pas pak eksploziv. Do me thonë, ke kontribu... Në shumë vene, shumë po, vene. Po. Ke bo shumë punë gjatë kohës luftës e sot s'e gëzon statusin e veteranit. Ndërkohë që janë të shkrum, do me thonë edhe veteran të cilët nashta s'kan kontribu kurgjo, po me të njafshëm e me qëto i gëzojnë sot as, as Mu që aty pa më vjen një njohje se për sy, s'po më duhet veterani, po. Jo, për një rrugë. Se nashta për ato paret veteranit e krejt, po është e dhembshme pak. Sigurisht. Edhe po më vjen shumë keq që nashta e përjeton. A e ki ti the edhe më herët i kisha thonë rinisë me nejt në vend tënë, po a ki edhe një mesazh, a, a, a e gjojnë ma mirë në Kosovë, a e gjojnë ma mirë në mërgim? Ma mirë si në Kosovë nuk është kërkon hiq. Hiq. Hiq me pas punë, po mendoj. Edhe që tash ka punë, valla, po. Po thua, po, ka punë, po dhe mujnë me punu po me bo një jetë nashta pak ma, më, ma të mirë, punën edhe gruja edhe po, burri edhe... Qashtu, me punu gruja, burri, mm -hmm. mund me ia dalë. E, a ki edhe diçka të fundit krejt me ndërprej këtë intervistën e sotme me përfundu? Nashta për njerëz që s'e dojnë fort blegtorinë edhe s'i dojnë fort lopët, qa i kishe thonë? E kanë gabim, gabim e kanë. Nëse për shembull ka pak tokë, diçka si se ma një lopë, dy ja për në katun. Katuni pa lopë, pa, ja, pa, pa pula, nuk quhet as pula, qashtu. Edhe... Me diçka bile më marrë. Edhe mos me lëshu venin në fund ditës, se është shumë e dhembshme nashta ato e po... Arrihet për shembull gjithë ditën, ndërsa shkon në kafe, nuk e ki një dinar, Aty shëtitu të poshtë përpjetë, menjen to. E vërtet. E i nderum, deshta me të pytë edhe diçka ti, a e ke menu niherë, ndoshta kur je konë edhe ma i ri, mas luftës, masi përfundoi lufta, me lëshu Kosovën edhe me shku jashtë, ose a je konë në mërgim te djali? A ke po jetën atje? Nuk jo, po, nuk më kom, po, unë, unë thash përpara, 8 vjetë kom rrnu në Zvicër. E din qysh është. Qysh jam, E a ka pare në mërgim qysh e bojnë njerëzit? Nuk ka pare, qysh e bojnë nuk ka. Mm -hmm. Nuk ka, është muni shumë i madh, shumë i madh. Banesa, ato, që krejt. Obligime. E, ki me punu gjithë ditën, kur vjen te shpia, në banesë, mm -hmm. duhet me bo diçka me hangër. E vërtetë edhe, do me thonë nuk është qysh e bojnë, po tashti po vinë edhe me kire të shtrejta, mërgimtarët, e, a menon kjo që është rrenë që e bojnë, a i kanë me Rrenë nuk është, se, po ato e merr me kredi, bën vaki krejt jeta i shkon të e pagu që ato. veturë të shtrejtë e këto. Nëse, mhm. nëse ka një, një, një fëmijë dhe gruan me veti, ai për te shpia s'ka kurgjë. Po, s'ka kurgjë e që. Axha Mursel, faleminderit shumë prej teje për gjithçka që ndove. Inshallah ta jep Zoti shëndetin edhe Se unë unë e kom pas gruan me veti. Ah, atje. Në Zvicër po. E kom pas vetëm Ardin. Okej. Më ka lënë një çik atje. Duke u bon shumë shtrejt, ha? Mm. Shumë shtrejt. Do me thonë, kur ke qenë në Zvicër, ti dy fëmijë pas ke lënë atje. Po. Po u bë jeta shumë e shtrejtë Shumë e shtrejtë. S'mujshe me ja dala. Se kur kur të shtohen edhe anëtar tani atje Po, s'u sigurisht. gjithë besoj. Banesa, vike ai gaza se jesh aty punu, ngushtë e ke, dy fëmi këtu, ti, e gruja, katër vetë. Do me thonë edhe po më vjen mirë që po i Atje, ndonë edhe këtu. atje është rregull, Vjen ta, ta bën hesap, sa ven ki, sa mund me rrnu këtu njerëz. Qoftë edhe musafir, nëse shk, nëse shkon, Oh. do me thonë tash do të me Oh. pos vend dhe me Musafiri duhet më lajmëru dy ditë a tri përpara. Po. Aq ke shumë dirë, shumë faleminderit që i ndove krejt këto çka çka i ke përjetu gjatë jetës tonë me neve, edhe ti a e ki plan me zgjeru firmën? Po, A, a menon najherë me Me- shku me- në numër ma të me ka me madh se- ndihmu pak për, për një shtallë e kisha zgjeru, Po. e ndoshta edhe një djalë kish ardhë dhe kish punu me to. Ja vlen, A janë të ja vlen. interesum djemt e tu me punu, ndoshta nëse ish zgjeru firma? Me pas një firmë të mirë që që. Unë e A kam ke shumë venin, aplikuar mos- gjë për nuk um një- nuk um apliku kur, Jo, a? kështu si për, E pse s'po aplikoni ndoshta shteti mundet me jau mundësu, besoj, po e, po i marrin, veç me ngjashëm pa shkon bre. po thua. Po i marrin ata si s'kan hiq. Hiq. Kam dëgju shumë Tash. histori të tilla, do me thënë Po, që dhe. i marrin grantet e qeverisë edhe këtu, edhe ndërkohë që s'kan shtalla, s'kan Po, lopa, dhe. s'kan kurrë. Që qatë shtallën atje, në dhene, e- Po. apo, po na thonë kum kushëri, ai ka 3 a 4 jashtë, i nimojnë ata se s'kesh mujt me ja dalë. Ka 600 zopa dhe, 600 copa veni ka. Po. Ai do me thonë Ja. po thu me me ndihmën e djemve që ai ka Po. jashtë i Qashtu. nimojnë, a? vllavit S'kish e. mujt Po, vetë me atë. jo, valla s'kesh mujt kur. Faleminderit shumë Axhë Mërsel. Hajt, kalofshi mirë, a.